modern Gakoga. Yo. Ole! Zemër, a je mirë? Se kam dëgjuar në një herë të bërtasish kështu. E, pra, si e gallin ti? Bërtet një riu kështu me këngë në mërgeshave? Wow! Është festa e Halloweenit! Nuk po më shien më filmat të tillë sot! Okej, shumë mirë, zoti Halloween. Çfarë do të thosh ti sonte? Nuk e di. Ndofta diçka me mumje, bim që han njerëz, ose ndofta edhe një dy zombi. Zami nuk di të kënoj lej, lej. E po këto doja të thoja edhe unë. Çe mos i kemi të dyja, ha? Një muzikal të frikshëm. po mundom ta imagjinoj këtë që thua ti. Po tani çfarë? Është pak me snap, dhe diçka e prishur e s'te nga dal. Po marr një taksi. Pas këm rritëm. Është ka që shumë brap. Sa zemra të ndalon nga këra harori. E urej kur bën kështu. E bësi. Dhe lutu që kjo të hit imaginar, asë që më te për odjar. Ndalojeni ju lutëm. Si për që di, ti ngrize për që ajo të iki shpejt. Mos o bëj pyrës! Prit pak se të bëhet akoma e bukur. Ju e dini mirë se që mendim ka për shpërthimet spontane muzikore. Kur erësira tokën mbështjell, dhe ora shënon 12, krijesat dalin e gjak kërkojnë, dhe lajgjet një për një pushtojnë. Dhe kushdo që për para ju del, pa shpirtërisht, fundin gjenë, në flakët e ferit, shpirti derje, si një kufom që paqes gjenë. Dhe pse lufton të mbetë shgjallë, trupi të rizëron nga dalë, se asnjë nuk reziston, ligësin që nga brenda të labron. Ja, ky po që është Halloween. O, mami, o mami, që më tishë mua që vola, sa do dhe tishë në shpitani. O, prap, kjo tipi. Jona, ikim zemër. Maqok, gomar. O, jo këtë, njaf me kërcime. Your attractive villa here tonight. Your brain may say it's wrong, but your heart should know it's right. To love the villa. The night, nothing but thriller, filler. Oh, my hip move. Through the night, cool it will thrill you more than any organ ever did try. And throw you my child running for your life, you're stuck in. Rigido, Rixaho, Neroho. Kjo do të më dhëmbi shumë në mëngjes, a? O, jo. Po, të lutem mos bëj kështu, maqok. Fiona, gomar, jam unë. Si, të lutem më thoni që mbaroj. Mbaroj? Zemër, ti fjetë gjatë reklamave. Ashtu, dhe tani për tërë orë ke vetëm fëmi, kukla dhe mërgesha. E ca ty. Jo! Ha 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 ha!